A je qi në herë, me ta fut njonin pill, njonin mbyll, drejtën. Mu që i treshe. S'ka shans. Nuk je qi në herë. Okej, po mbyll dhe ke provu në herë mu qi? Do ti të bësh 7 pyetje. Po s'mi përgjigj as njërës me e qi fshar lop në pjell, në qave kraj, bëjmë një meme. A je qi në herë mbyll? Po na i le dy pyetje për lojën tjetër, plak se Po mirë pra, ke provu në herë mu qi mbyll? I kënaqe këto me 3000 pikë. Ha, Po prit. Unë 2000 pikë kam për vete, varikari. A je qi në herë mbyll? Lojën tjetër mbetet për tu parë. Duam përgjigje thojnë të varikarin, po na gënjen thot. Ja, përgjigja është lojën tjetër, se i kemi bë tre pyetje tash. Ky mi ka bë shtesë këto. Po s'ki përgjigje as njërës, pra përgjigju kësaj, vjedhi na fiks. A je qi në herë mbyll? Tash do më gjosh mu gjatë lojës apo do ta bëj A vetëm ba ti lojën? jo, se na qave kaj me rëp shtëpinë, Pa, por tash na le na i gjë për kuriozitet. kuriozitet. U futa për ty. U futa, hajde futa në live. U futa për ty, se si është u fut. Tani më.